Faleminderit që jeni me një kafe prej shtëpisë, do të jemi deri në orën 15:30 minuta bashkë. Këta minutat e fundit kemi vendosur me i shfrytzu me një mik tonin të kamotshëm, po e quaj kështu, qoftë të shtëpisë televizionit 21, po edhe të emisionit ton, ndonse na ka munguar që një kohë, por gjithmonë arsyetohet të marr parasysh që e dim sa aktiv është. Edhe sa në lëvizje, e sa vizitat në përbut me koncerte i kam rënda javës. Po flasë për Ermal Fizullon, mirë se erdhe. Mirë se gjitha Vlerona, faleminderit shumë për ftesë. Edhe kërkoj falje publike, pëse s'ko mujtë me qenë i kohë gjatë. Nuk ka qenë diçka si punë neglijence, mirë po ka qenë krejt ajo që ka tjetë. Edhe herën e fundit, kur pashë më bone pak më ndikesh, shte që me knatësin matë modhe sot ka mardhë. Faleminderit shumë. Faleminderit juve dhe shtëpisë nderuar 21. Ndonëse e di që je i lodhëm, po më duket pak ke pushu edhe tash... Po më pushu mjaftushëm. Të djelem këtë pjesën e vikendit, unë e di që ju e keni gjithmonë jashtë, po apo të mungon do njëherë ose apo tu po ja jap vetës pushim se po du me najtë me familjen për vikend. Po, tash që na vikendit është ajo që këngëtarë gjithmonë janë zonën. Dhe... Unë e du punën, me thonë drejten, kom qef me qenë gjithmonë i angazhumë në vikende, kom qef me këndu, me qenë ofër publikut shqiptarë gjithmonë, edhe nuk është që nuk në lodhemi, sepse jemi njerës, por kanë kalu një kohë e gjatë, kanë kalu vite dhe tash me thonë drejten edhe vetë ma kërkën që t'jem aktiv në vikende. Fatkeqësisht në vikend gjithë bota janë të lirë dhe janë me familje, kurse ne jemi i larë familjes. Mirë po ditë e javës mundohemi me na gjuhë sa më mirë. Mi kompenzu të pakëtën. Me qenë ofër familjes, ofër fëmive, ofër prindve. Arjona veç është mësu, po tash dështë ta fëmit ku rriten, apo i kanë ato kërkesat, bab hajde po shkojmë dikun vikend. Po shumë shpesh arti, si dhe mësë. Mirë po, e kom djallë, e kom edhe si shëk, është shumë i kuptushëm, edhe kemi një raport shkëllqyshëm si prind edhe si fëmi. Edhe do me thonë, nuk është që mazën për të modhe. Këtë mos prezencën tënde. E kam, momentin që e lam për me arti sot këtu në emision, kam vendos me titulu këtë intervjist, i pas dhe vendosh me Ermal Fizullahu, sepse... Falem dhe, që një epitet shumë i malë, po ne jemi shoqërie e moqme dhe... Faleminderit shumë. Jo, nuk e kom bu për shoqëri, po e kom bu pse është një fakt që e shohim krejt. Je në skenë që shumë vite, edhe je në skenë që ke prite, ke përsil emra të ri, që ndoshta ka njës muzikën, e kam pas një vrol, jo në shu komplet, edhe ndoshta shpesher kanë kalu edhe për mes duarve tua, qoftë me bashkunime, qoftë me gjithë shka tjetër. Ndërsa Ermali vazhdojnë tjetë sëtë ku është, një person familjar, po një këngëtar shumë suksesë. Falemderimi shkënë mas pari për bashkëpunëtorë të tilë si te dhe gjithë tjertë, një jemi popull i vogull, jemi popull që delë zoni shumë shpejtë si për mirë, si për keshë. Edhe ndër vite, me punën time, jë mundu t'jem korekt, t'jem ofër meqve, ofër dashamirve, ofër publikut tonë. Më po them ajo... Ma jo të nalëzja e madhe e ka pas të jetë... Të poshëzën. Të poshëzën që nuk ka kush e frenën edhe... Jo mundu gjithë mund me shku gradualisht. Muzika është interesantë, është një farë. Është edhe si sfit një, do me thonë se... Bën me punu ma te e për tjep një farë gjelozije profesionale, sepse ka shumë emra, ka shumë të talentum në Kosovë edhe që i gëzohem shumë. Sepse pedim gjithë që Kosova është ambasadorin më të mirë për momentin e ka muzikën dhe sportin. Edhe, nështë ka qenë edhe si fat, por, po them, është të nash populli vogël, del fjalla shumë shpejt për gjithë dhe gjatë. Për gjatë kretë këtyre viteve, qka ke mujtë me vrejtë që ka ndryshu më stepër me në estradë mrenda? Ka shumë ndryshimet moja, ka shumë ndryshimet moja. Apo për ndryshoni për të mirë, apo të kesh? Si për mirë edhe si për kesh. Po ka shumë ndryshime për mirë, sepse muzika jonë është ka evolu shumë, që du më thonë edhe në trendet botënore, është duke pri, është do t'jemi krenar për këtë gjë. Pas taj ka dhe është edhe këj ndryshimi tjetër që du më thonë. Nuk kanë nështë afrimitet me zveti këngëtarë të ri si që kanë qenë për para.
ose nështë ata kanë qenë më aktorët mirë, kanë ditë më aktru më mirë, po kanë qenë më pranë njëri tjetërit. Duhet jemi më pranë televizione, medjave, publikut. Thash më herët, gabimi më i madhë që mund të bëjnë një artist është me i rash kellëm bukës vetë, më thonë publikut, me ja këthu i shpina, sepse. Pas taj publiku nuk ka kompromis me ty. Nuk gjenë kompromis me thonë, duesh me mdashti mu, se në di me kënu mire, jam djali mire, ose të dënë, ose të fshinë. Kjo është shumë e vërtet. Je këngëtarë që mundesh me eftu në dasëm, je këngëtarë që mundesh me eftu në një mbrëmje rinore, je këngëtarë që mundesh me pa të këndu me një reper, të më thonë, ku të eshte dhe zhërmajnë që të mund e qenë vetën? Si veget, a? Apo, ka qenë kjo dëshire ju t'ja me? Ka qenë si fatë, sepse unë si fëmi kam dëgju krejt zhëndrët e krejt lojt e zhëndrëve, dhe më thonë, nuk kam qenë i përqendrun vetëm me një zhëndrë, po më do shumë muzikën tonë, kam qenë shumë i fokusu me gjdo gjë që ka qenë në përbot aktuale, edhe jam, mundohem pak tënë, pas njëherë nuk e kam shkel ato që është autoktone e jona, sepse kam qenë në shkollë të muzikës, piano. Më thonë, nuk ka muzikë të keqë, më varët si e bënë, edhe kush e bënë. Okej, po du me full pak për... Fati jem pas taj ka qenë që jam në... Jo mundu edhe me qenë pranë edhe në përdarsma, edhe në përmrami, edhe me hip-hop. Unë me thonë rejtën me hip-hop edhe në fillim karierës time, kom pas bashkëpunime që shkongën e 2-3, pastaj kanë shku, sepse në fillim kom dalë me një zhanër tjetër, me një zhanërin R&B, me muzikë letë, me muzikë populore. Apo është shtirë paralelisht shkotria me që për para? Po në varë qësh është koha, unë e pak e kom si me kohë, e kom për shemull, verës kom qef me pas me prodhu diçka tjetër, dimrit diçka tjetër, në vjesh diçka tjetër, po gjithë mund me pas diçka edhe artistike, mrenda vitit. Jo vetëm komerciale. Zanati vjetër është një prej... Ajo është kongë pak ma komerciale, edhe... Unë e që ashtu e kompot, dimnit e kompot arsyshme me pas ka një qasi lojkange, që është pak si stilit orient, mirë po pëlqejë në Kosovë shumë, jo në Shqipëri, po në Kosovë shumë. E pse që ka është dalimi që disa kongë këtu pëlqejën shumë e në Shqipëri, në asu ke ka një denë? Unë e moj me në vitin 2006, i kom pas... Në dzirë për njëjtë në kohë dy kongë, dy balada. Njëna ka qenë 7 ditë është kjepame, e cila në Kosovë ka bo buj shumë mollë, sepse ka qenë edhe si tekst Iran në shta, ka posë shumë gjarje në Kosovë, që kanë humë njerës, kanë humë familjarë në luft, edhe i ka prek njerë shumë, kurse në Shqipëri asë nuk e kanë kuptu tekstin. Asë nuk ka hi, nuk është pëlqyja asë pak e kongë. Po njëjtë në kohë në Shqipëni, kongë a gocë nga Tirana, ka qenë një kongë që edhe fitova në festival, edhe pa të bëmë shumë malë. E po du me thonë që janë dalojnë. A ke arrit me mësu që të sekretin e kongës hitë, se tash nuk pëthojnë mu po du me bu një kongë, po jem të bu një hitë, unë e për një të thonë. Konga del hitë kur ti ndihesh mirë në te. Jo me kënu se po të thot dikush kënaje qështu, se qështu del mirë. Unë mendoj artisti do të me bu, këngëtari me bu, me këndu që ashtu që vetë e bënë emocionën, kur e këndon qatë kongë. Edhe mendoj që konga buhet hitë kur je vetë vetja, jo emitus. Okej, e dim që... Ashtu, me qatë shtil, që shdo që je, ndoshta kënon pak maket se dikush, ndoshta ma mi, po thjesht me qenë vetë vetja. E dim që kove të fundit, viteve të fundit, kemi po në një rreth të shoqëris që vazhdimisht ishit bashkë, qoftë me bashkëpunime për anës muzikës, por edhe pjesës shoqërore. Po vazhdani ende, a ka ndryshu diçka në atë shoqëni, a u prish në i kush me në ikon, a jua? Pinë të gjoj shumë të thonë në një bo klane, po nësë kësha me qujtë ashtu se klanet janë ndryshe, klanet janë afat shkurt, po, kemi ditë nështëta me mojtë një një tjetërin ma mirë. Mendojënë, me pas bashkëpunim ma të ofërt, edhe kjo është sukses, mendojënë. Sepse sot po prishën gjithë, urojtë nashkoj mirë, unë kom në raport mirë, thujse me shumicën e stradës, sepse jemi ma herët, në skenë,
karome shumë me i pa kur kam fillu edhe kur kam... Unë fillim kur kam hi, unë kam qenë aji që kam qenë ma i rio edhe ta është vjetë po shkojnë kohën s'po ta nalë kush. Ta është po bohën thuj se 16 vite që jam s'ken. Ka gja shumë. Edhe në këtë periud ka pas shumë shumë evolimet maja që... Do me thonë së... Ta është pak ma ndryshe, do të me të qenë ma aktiv muzikë. Për para, në është ta me një kongë, me dy kongë... Brenda vitit ke qenë... Mirë po prap, une nuk them që do të me prodhu qdo të dytën të tretin mujë edhe me bo kongë veç qësa për me... Me mush numër. Me thonë që e musha numër. A Gjën Sabre, si e kemi? Tip top. Tip top, si më së mire. Êshtë për mashallah, për mushën që e ka. Unë i këzona qdo dit, kur e shë ato qysh ka energji, qysh është aktiv, qysh është i ofert, ka pak pengut sheqeri edhe e di që po bëhet nervoz pak si ma shpejt kote fundit. Po është diçka normale, sepse është 74 vjeqar. Edhe... Po është shumë i fort për moshën që e ka... Prapë është i këthyshëm shumë. Unë e ka njerë për thonë, babë, shnet me thonë, plash po duket. Adin se... Po bo është nervoz shumë shpejt. Mirë, po unë e kam... E kam gjithë shka njetë. Adin se, Brina e kanë nga shumë pak... Kove këto ditëve të fundet, a kinë dhe një koment? Më ka orë kesh për atë gjë që ka ndohë, me thonë drejten, sepse ka orë kesh nga dy parë. Tu po asë parasysh që babi është pak tip që ta shëtë ma herët. Temperament, e? Që e isha duke e thonë. Nështaj një plaku 75 vjeqari të shetë në i laf pa lidhe dhe më ka orë shumë kesh nga kolegu, nga Flori, sepse ka bu një reagim që nuk mu ka duk që i ka pas hija ti. Duke pas parasysh s'pari moshën, karierën e ti, zhargonin cilin e kështë e përdor në atë postimin, ka qenë mu ka duke oltë. Mirë po si do që t'jetë, jetë ashtë e gjatë, një prapë do të me vazhdu. Ju keni punu, keni full, po më ne keni pas raportet mira me... Po, kemi pas një raport okej, unë e me Florin këmë pas gjithmonë, pëso që kemi pas diqka wow, po kemi qenë okej. Keni kontaktu pas t'i raste? Me thonë drejtë, onë në i kom kontaktu, personalisht, edhe ju kom thonë thash... I kom thilë shtu pak si me burni, kom thonë që tuk shalut, me pas parasysh e babaj me ka një moshë, dhe masi ti ke një ofendu, më zdi a e kimizën mas veshja qka, po kem fshia të farë postimi edhe... Do me thonë, masi e një të ofendu, edhe unë e kom ju thonë këtë pjesën e intervistës me larguan, të në mirë. Tha nuk vjen shprejhja, atërë, mu duk shumë gjesti ullët. Okej. Mirë po si do që tjetë jetë ashtë e gjatë, unë juroj ati sukses, edhe shëndet. Okej. Për ndryshe, me qenë se e njësa ma Gjën Sabre, kemi edhe këtu shkrimet që ka ndodhë kove të fundit, kemi dëgju që përbëhe një prend prapti, Ariona. Po. Êshtë vërtet. E vërtet është. Urime. Shumë falem dirit, shumë falem dirit. Për pres një fëmiju në katërt. Po. Dash zodi t'jem me shëndet, t'jetë mirë, ajo ka rëndësi. Jo, akoma nuk di mazëm. A nuk di mazëm, okej. Fëmitet, arti, buna, qysh për presin këtë lajma, alo, si në mjegull. Po të them drejten, po knaqen shumë, po gëzohen shumë. Pak vajza e vogëlera është pak gjeloze, sepse është halo 5 vjeqare. E kështu. Okej, po ju komentojmë pa ashtu shumë... Edhe do është ta me më lidhë prapë me këtë rastin që e falë më erët më bërë. Po. Këtë që ka ndodhë. Më unë ka orë shumë mirë, kur në telefon më kanë marë pëthuj se 80% e stradës, që kanë thonë që kjo që ka ndodhë, nuk është dashë me ndodhë nga ona e personit tjetër, sepse Sabri Fejzullo është ikona e Kosovës, edhe ka një moshë që zëzbojnë me... E po ati një farë sulmi, Florin, këtë ras prej artistve tjerë, për shkak të reagimet? Po jo, mund ka orë mirë, do të me qenë rallë njëtë, do të me qenë rallë, vetëm rallë, asë gjëma t'i për. Edhe, t'i farë njëra ata, si kur dashtë me u solidarizu në gjithdo lojmë njëre, që t'a më shtesin karierën e Sabrit, e cila nuk është e shitën, se që kështë e cekaj. Kush nuk do t'a bënte një gjatë t'ilë. Une nuk këtë ja keme shtu diçka tjetër edhe kësaj pjese. Kapitulli përfunduar. Merë një krejtë qka keni me shru, u deklaru edhe... Nuk kam rrë e bua asë njëherë, për këtë rrë. Përsa ato adeshta me të pjese? Sepse s'mu ka du. Ok, tashe kuptum se qka ka ndu dhe prej palës e tretë për që i kështu. Pushime, gjithandej, makinat, shrajta, veshje,
Ba, jetë shtrajta prej familjes të uje, di që ke punu shumë për me ardhë këtë ditë, ishëm të e folje dhe para se me hynë në emision, po të pengojnë epitetet tila apo shkrime që janë jeta luksuze? Jo, së duke pas parasysh që tash Instagram i lu në rëllë shumë madhë në përbot, edhe une me Arianën kemi pas më abet, do me thonë që ka pas oferta nga këto firmat e mdhaja, për me qenë si pjesë e reklamës, marketingut. I këmë thonë pëse jo, pra në, dhe më thonë po kalën shumë mirë, po i ka ato, ja bojnë ofertat shumë mira, ku e di unë gjo, kushtë dhënë se kam shumë problem, unë jam pak ma rafshë. Qka të mdellë, diqka s'ka lidhe, ashtë firmatë, ashtë, unë e kom problemin matë madhë me numra, kur gjej numrat, jam shumë i lumë tënë, jetë se shë se qka është, qfarë fime. Kështu me rrëtë. Qka kemi, më qenë se përshkujmë drejtë fundit, qka kemi të treja prej kongve? A ke diqka në studio gati? Jam të punu diqka shumë mirë, jo një projekt, po disa projekte, edhe di që kanë me qenë, këtë verë kanë me qenë, mendoj që kanë me qenë, kanë me unë dëgju gjithandej në përshqiptari. A pritet me dalë shumë shpet? E kom një bashkëpunim me Gjensilën, Gjensila Mirtezaj. Masi që e pota me Besin, tash me ndu me pas edhe me, për ndryshe i kam shumë miqtë mirë edhe janë mrekullushëm. Edhe mendoj që Konga ka me qenë shumë. Ku është punu Konga? Konga do të punuat Prishtinë. A do të punuat në Prishtinë? Po, është duke u realizum Prishtinë. Gjërimet e klipit gjitha këtu, alo? Alo nuk jam bo. Alo nuk jam bo. Po, besoj që momentin që të nisin shumë shpejt kanë me përfundu. Shpesu. Pas Gjensilës, do të vesh duet apo solo? Do të kemë projekte shumë interesante, cilat me thonë drejta adit qysh. Kur shkonë të njerë në studio tani për momentin se din. Ndodhë që bashkan gjitë, dikush, vjen aty dhe... I pëlqen një kujenu. Shdo që është e momentit. Okej. Êshtë bu një farë... Një farë loj lufte, po e quj kështot, për... Më pari kemi pas reperët, tash reperët, po janë ato që kanë marë një vëmendje prej portale, media shkrume, po dhe prej njerëzve. Ti personalisht, që është po i cilësën, ka rabe sa i me i dëgju? Po, disa, po, me thonë rritën, disa jo. Po, mu po më janë mirë që janë ka që talentu me mas pare, a din, ka është, po, thash Kosova është, ka shumë talent, pas taj, ka pas kongë, shqipe dhe maherët që janë, jem përdojrë fjallë të zilat nuk pëmë. Unë edhe vetë me në gjë që nuk e preferoj, është mendimi jam, se unë jam përind, po i prest 4 tim fmi, me i përdojrë, me u përmend droga, du me thonë në përkongë. Ato nuk e preferoj unë se jermallë. Tjerat jenë... Tjerat jenë pjesë e artit, a? Pastaj, nuk e di. Kjo është një evolim, këngëtore të unë e në talentu me, edhe i përgëzaj. Taj nga mendoj që e ka ndru këtë lojën kështu prej femrave, ka qenë, ka dollë me një... Në kanë betë shumë pak, nuk e di apajtosh, në kanë betë shumë pak femra këngëtore, a mu po më duket, në krahasim prej meshkujve. Po, hip-hopi është shumë in. Po. E dim, në kote fundit, do më thonë, tregon shqiptare ka pasë ndorë vetëm hip-hopi. Edhe, unë e mendoj që... Për shembol, prej atyre... S'mojnë me dorën me u bo repert, ashtë veç pëse është në trend hip-hopi, sës nuk jam vetë vetja. Prej atyre këngëtareve që kemi pas me ma shumë vite, për shembol që kanë kodë gjatë në skenë si Genta, Dafina, Nora, biles me Nora në kipas edhe së fund me duetin. Qysh po ishe, është bu një farë i këthimi edhe prej Dafinës, prej Amerikës, në këto? Po... Dafina është këngëtore shumë e talentume dhe ato s'ka kështë ja merë, ja ka jepë zoti. Dhe... Po mendoj veç qështu aktiva e ke po, Dafina e boni një super kongë dhe me ljumin edhe u këthym prap, do me thonë, prap shkun atje ku janë, nalt. Kështu që krejt për më vore tash edhe qka përpunën, qëfar materiali për para qëtë. Okej. Po du me të falim ndrur shumë për kohën. Klutem, falim derit ty, falim derit. Mos e qo prapë që shto të largë me ardhë herën tjetër. Kur dëni, me knatësin matë modhe. Herën tjetër kom ju vizitu se nuk e dija kom e mujtë me bindë Arianën në jarë me dalë para kamerës me dhonë intervjis, po do t'ju vizitojnë shpe edhe pse ju me bodhën. Jenit mirë se ardhëm, kur dëni, falim derit, shumë knatësia imja.